Këshilli Kombëtar i Integrimit Evropian u mbledh sot në Tiranë për herë të parë pas vendimit të Këshillit Evropian të 25 marsit dhe samitit virtual të Zagrebit të 6 majit, nga ku përcollën vlerësime maksimale e Komisionit Evropian dhe vendeve anëtare të Bashkimit Evropian për çeljen e negociatave të antarësimit me Shqipërinë. Ambasadori i BE-s në Shqipëri, Luigi Soreka, tha se negociata duhet të ecin paralelisht në gjithë sektorët, si në qeverisjen qendrore ashtu edhe në ato vendore. 70% e të gjithë legjislacionit të BE-s do të duhet të vihet në zbatim në nivelin e bashkive, prandaj bashkëndimi ndërmjet qytetit Tiranës e 61 bashkive do të jetë në mënyrë absolute thelbësore. Presidenti i Republikës Ilir Meta tha se integrimi në Bashkimin Evropian kërkon sjellje evropiane, dialog e bashkëpunim, por mbi të gjitha kërkon plotësimin e vërtet të kushteve që kanë ardhur duke u shtuar nga metodologjia e re e Bashkimit Evropian, e cila thekson se aty ku përparimi nuk është i vërtet, do të ketë ndëshkim deri në kthim prapa të procesit integrimit dhe arritjeve të drejtanishme. Kryeministri Edi Rama tha se qeveria ka përparuar në rrugën e integrimit dhe mes të tjerash ka rezultate edhe në luftën ndaj krimit dhe korrupsionit. Tjetër, krimi dhe korrupsioni patjetër që janë dy pjesë të një sfide tjetër të rëndësishme. Besoj që njësoj si me afrojnë drejtësi edhe në këtë aspekt rezultatet flasin. Në Tryezë morën pjesë përfaqësues nga Institutet Studimore që kritikuan planin e veprimit për shpërfilljen e shoqërisë civile. Gjergj Vurmo, përfaqësues i Institutit për Demokraci dhe Ndërmjetësim, tha se plan veprimi nuk ka një fokusim të qartë në luftën kundër krimit dhe korrupsionit. Masat e parashikuara në asnjë prej këtyre masave nuk reflektohet lufta antikorrupsion, sidomos korrupsioni në nivelet e larta. Do të varet shumë nga strukturat e reja të drejtësisë. Megjithatë, ajo çka ekzekutivi ka në dorë të bëjë dhe të propozojë është një mbështetje më e lartë për këto struktura të reja. Komisioni Evropian pritet të publikojë sot kornizën e punës për ecurinë e negociatave të Shqipërisë me Bashkimin Evropian. Progres raporti për këtë vit pritet të dalë në shtator dhe deri në konferencën e parë ndërqeveritare, Shqipëria duhet të plotësojë një seri prej 15 kushtesh. Për Zërin e Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.